Duke qenë se në fakt ju keni një audiencë shumë të madhe në rrjetet sociale, janë shumë njerëz që ju duan, ju pëlqejnë, ju ndjekin në vazhdimsi, po duam të di çka ndodhet që pak intensitetin e paraqitjeve tuaja e keni ndalë. Është dasma, angazhimet e dasmave apo çka? Është natë ku kur na marr shumë Instagram. Unë jam kam vështu e përgatit lokalin tem në Zvicër. Edhe pis ati momentit që e kum qelë, më ka ra mu vet me pënu ma shumë, do më thonë e kom edhe një profesion tjetër, përveç Instagramin që mirëm, edhe më ka ra shumë e pënu, edhe mas nëjdi kur, kër e shë vetëm për nënë sa boj, dejnë ashtë edhe ka pas rrasë dhe njëtë notës me pënu, nuk e kishë ma atë energjin edhe atë takatin, mi bo video të kejtë këto si për para, atëherë i konë ma nej, e ki mujtë mi bo, e kër tjetë të pënu e i angazhune edhe me sen e tjera është pak si zërë, edhe jetojmë vetë, nuk ka qaq letë edhe në shpe, edhe në salon, edhe këjtë sanë të mi bu bashkë. A dhe këtë që në rallu masë nëjë. Nuk se përkushtume, masi po nga përmenë shpinë, masi po nga përmenë familjë. Ja, shpinë që qërë bojnë bashkë. Vala po, si a hupi që to, se shumë më mdimë. Ja, dhe të mundohë mi bu bashkë, edhe pse une që një vjetë tash si më konë të punu, pak edhe i kom një mund njëmë zës me do sanë, edhe kom najtë pak. Edhe njëmëza që shta dhe vetë ka punu shumë lokalin që e ka hop. Në më thonë që një vjetë të gjysë tash gati ju bu që e ka hop. Apo je ma shumë dihmus të shpia në lokal? O, në shpe. Shpe. Qka bënë mas mirëzit të shpia? Gatun apo a për me gatun nuk kom lidhje.